إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Me të vërtet lavdet dhe falenderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Atë falenderojmë, ndihmë dhe falje vetëm prej tij kërkojmë. I kërkojmë mbrojtje Allahut lartësuar prej shpirtrave tan dhe prej punëve tona të këqija. Atë cilin Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë, nuk ka kush që ta humbi nga kjo rrugë. Dhe atë cilit Allahu nuk e ka bërë risk që të jetë në rrugën e drejt, nuk ka kush që ta qojë në këtë rrugë, veç se Allahu i lartësuar me drejtsinë e ti. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejt përveç Allahut i vetëm i pashok. Dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se profeti Muhammed është robi dhe i dërguar i ti, paqja, mëshira, begatit e Allahut, qofshin mbi te, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, mbi gjithë ata që e pasuan dhe e pasojnë deri ditën e kiametit. Dhe ne bashkë me ta me mirësinë dhe mëshirën e Allahut të lartësuar. Vëllezër musliman, që herët para shumë viteve, një numër i madh i muslimanëve prej vendeve të ndryshme të botës i kanë braktisur vendet e tyre për shkak të mos respektimit të drejtave njerëzore ose për shkak të situatës ekonomike, politike, sociale e shoqërore në vendet e tyre. Dhe për këto shkaqe i kanë shtyrë ata që të braktisin vendet e tyre dhe të drejtohen drejt shteteve të Evropës. Dhe sot shikojmë se prania e islamit apo e muslimanve në këto vende është e madhe. Dita ditës ajo rritet dhe padyshim që bëhet një faktor i rëndësishëm shoqëror në anëkënd shtetet e Evropës. Shoqëria evropiane është bërë multifetare. Diçka që më parë asë që është parë dhe asë që është dëshiruar për evropianëve. Dekadave të fundit islami ka mëritur në shumë pjesë të Evropës me anë të atyre njerëzve të cilët me kalimin e viteve erdhën, jetojnë, punojnë, gjetën strehë në këto vende për arsye të shumta. Padyshim se prezenca e muslimanëve në perëndim ka rolin e vetë. Nëse do të analizonim, do shikonim se muslimanët në botën perëndimore kanë dy role bazë të rëndësishëm. Roli i parë është rol konstruktiv, dobi prurës, duke qenë besnik dhe korrekt në rrugën e Allahut, duke reflektuar dashuri, sinqeritet dhe devotshmëri si në jetën private, në raport me familjen, gjithashtu edhe në shoqërinë që i rrethon, në komunitetin e tyre musliman, në veçanti, muslimanët padyshim që do ndikojnë në mënyrë pozitive dhe dobiprurse në shoqëri. Ndoshta për fajin ton, por ndoshta edhe prej preokupimit global ndaj materializmit dhe paras, duke mos patur kohë të njohin studimet dhe argumentet islame të bazuara në librin e famshëm në Kur'anin dhe në praktikën profetike, bota perëndimore sot i ka mbyllur syt para të vërtetës islame. Dhe kjo ka shkaktuar që të ketë një fobi karshi islamit, si pasoj është vendosur një barikad, një barier mes tyre dhe muslimanve. Padashur, rolin e pasqyrës apo të imazhit të islamit e kanë marrë muslimanët që jetojnë në perëndim. Bota sot e sheh islamin jo në libra, por tek muslimanët, në sjelljen, kulturën, veshjen, reagimin e tyre e kështu me radhë. Allahu e paralajmëron këtë realitet në Kur'an duke na mësuar këtë lutje. Thot Allahu i lartësuar, Zoti ynë mos na bëj sprov në duar të atyre që nuk besuan. Në perëndim sa më mirë të sillemi në jetën sociale, në lagjet dhe punët tona,
dhe të rezistojmë para asimilimit fetar dhe kombëtar, aq më shumë do jemi një pasqyrë reflektuese pozitive për islamin para të huajve. Ndërsa roli i dytë është e kundërta e të parit, është rol destruktiv, shkatërues, duke qenë mohues apo dyshues në rrugën e Zotit, duke u tërpëruar para botës për identitetin ton fetar dhe kombëtar, dhe duke u asimiluar apo duke kopjuar jetën e perëndimorëve, padyshim që do ndikojmë negativisht në shoqërinë ton ku jetojmë. Pasojat e kësaj ngjecie janë fatale, saqë emigrantët apo mbërgjimtarët musliman për të arritur qëllimet e tyre nuk marrin parasysh mjetet, por shkelin të gjitha normat, aktet dhe rregullat, qoftë fetare, qoftë edhe juridike të shtetit që jetojnë dhe punojnë. Ata gënjejnë, falsifikojnë, vjedhin, përdhunojnë. Dhe me këtë rast fatkeqësisht bëhen një imazh i keq për islamin dhe popullin e tyre. Kështu që të huajt do binden në superioritetin e tyre si popull karşı muslimanëve në të gjitha aspektet dhe do kenë neveri në atë çka muslimanët përfaqësojnë. Është për të ardhur keq, por sot në botën perëndimore ka prej muslimanëve që shquhen për papunësi, për burgosje, falsifikime dokumentash, punë në të zezë, martesa artificiale për dokumenta, divorce artificiale për përkraje sociale, vjedhje, vrasje, e shumë gjërat e tjera. Dhe kjo nuk është një fotografi e mirë për islamin, një imazh i mirë për islamin. Prandaj, prishja e imazhit të islamit konsiderohet një krim edhe më i rënd se sa vetë akti i atyre veprave që ata bëjnë, sepse ajo ul vlerat e islamit në sytë e jo muslimanëve. Një dietar i njohur, i shuar pasi u konvertua në islam, tha: falënderimi i takon Zotit që ma mundsoi të pranoj islamin para se të takoj muslimanët. Kuptohet, ata muslimanët e këshin, sepse jo të gjithë janë të këshin. Prandaj, vëllezër musliman, le të jemi prej atyre që luajnë një rol pozitiv në shoqërinë ku jetojmë. Dhe kjo duke qenë krenar pse jemi musliman. Po të shikojmë në historinë islame, të parët tanë të mirë krenoheshin se ishin musliman. Besimtarët e sinqertë e kuptuan se e gjithë krenaria dhe pushteti është vetëm në dorën e Allahut, dhe e kërkuan atë nga Allahu me këtë fe madhështore, e cila është Islami. Allah i lartësuar thotë: kush është besimtar më i mirë se ai që i dorëzohet sinqerisht Allahut, duke qenë bamirës dhe zbatues i fesë së pasër të Ibrahimit, të cilin Allahu e ka marrë për mik të ngushtë, u krenuan me islamin dhe kërkuan krenarin nga Allahun me këtë fe madhështore, dhe Allahu a dha atë. Allah i lartësuar thot: në të vërtet, fuqia, krenaria, është e Allahut, e të dërguarit të ti dhe e besimtarve, por hipokritët nuk e din atë, dyfytyrësit nuk e din. Po për Allahun, vërtet krenaria dhe fuqia janë të Allahut, të dërguarit të ti dhe të besimtarve, edhe nëse jo besimtarët shfaqin mendje madhësi dhe kanë armë pasuri. O musliman, ai që kërkon krenarin dhe fuqin duke ja bashkangjitur islamit, pra e kërkon këtë tek zbatimi i fes islame, Allahu pa dyshim se do ta forcoj. Por kush kërkon krenari dhe fuqi jo duke zbatuar islamin, do ta poshtroj Allahu atë, siç na ka thënë Umer radiallahu anhu kur thotë: ishim të poshtëruar, do më thëmë pa islam, dhe Allahu na bëri krenar me islam. Nëse kërkojmë krenari dhe forcë jashtë islamit, Allahu do të na poshtëroj. Sot dhe në çdo kohë, është obligim për muslimanin që të krenohet me islamin dhe të mburet me te. Ne duhet ta dimë se rruga e vetme e krenaris, forcës dhe fitores, nuk mund të jetë vetëm se islami. Do të jetë ashtu si që ka thënë Zoti ynë: e kush fletë më bukur se aji që ifton njerëzit drejt Allahut, bën vepra të mira dhe thot: unë me të vërtet jam musliman. O vla musliman, mos vit tur pse je musliman, apo që të shfaqesh sjedhja apo simbolet të islamit duke u friksuar si je në botën perëndimore, dhe duke e zbatuar islamin do kesh probleme me jetën tënde. Mos detyroj gjendja jote në këtë botë ku ti jeton në një komunitet të përzier fetar që
për një interes dynjaje tashesës femtende. Feja islame pa dushim që na mëson të jemi të respektueshëm me të gjithë, si me muslimanët ashtu edhe me jo muslimanët. Por kjo nuk do të thotë që në emër të respektit të jo muslimanëve të shkelim ligjet dhe normat fetare islame. Shikojmë prej muslimanëve që jetojnë në botën perëndimore, që në emër të tolerancës fetare shkelin dhe ignorojnë shumë prej normave fetare islame, duke e bërë islamin më shumë teorik se sa praktik, apo si quhet ndryshe islami evropian. Po si duhet të veprojë një musliman në botën perëndimore, cila është zgjidhja? Padyshim fillimi është me rregullimin e vetes së tij, duke e mësuar gradualisht islamin e pastër dhe rrugën e drejtë në të cilën na e ka mësuar Allahu dhe i dërguari i tij. Praktikimin e këtij islami në veten e tij, më pas tua mësoj atë grave dhe fëmijëve të tyre, pasi nuk ka gjë më të rëndësishme në jetë se sa një familje fetare e shëndosh dhe e lumtur. Rinia është shtylla e shoqërisë, por për të pasur një rini të shëndosh, ata të rinë duhet të rritë në një ambient të shëndosh familjar, ku se cili prej prindrëve e din rolin e ti në familje dhe në shoqëri, pasi e dim se prindrit nuk janë të njëjtë, as në natyrë dhe as në detyra. Natyra e se cilit prej tyre ka obligime të ndryshme. Për shembull, burri ka forcën dhe kujdesin për sigurinë e familjes, kurse gruaja ka ndjeshmërinë dhe kujdeset për edukimin e fëmijëve. Dhe të dy ata, duke respektuar njëri tjetrin në të drejtat që u ka caktuar Allahu. Çdo i ri është ambicios dhe kërkues në jetë. Ai ka nevojë për shtëpi me harmoni familjare dhe prindër që i japin edukat të mirë dhe arsimim dhe e përgatisin atë për të ardhmen, që ai i ri të ketë mundësi punësimi, mundësi martese, e kështu me radhë. Kjo del detyre prindërve që të kujdesen për edukimin e rinis me një edukim të shëndosh islam që kur ata janë të vegjel, sepse nëse ky edukim do jetë i mangët, jo i sakt, apo do mungoj krejt, atëherë rinia do të devijoj nga rruga e drejt dhe padyshim që do të përfundoj drejt rrugëve shejtanore, duke u shnëruar në lakuriq nate dhe duke frekuentuar diskoteka dhe kafene, duke përdorur alkolin, drogën, bigjozin, imoralitetin dhe mëtej duke u shnëruar në i person i dhunshëm dhe problem për shoqërinë. Të rinjtë kështu rrezikohen kudo, por rreziku në perëndim është akoma më i madh. Ata nuk e dëmtojnë vetëm veten e tyre, por janë gjithashtu edhe një imazh i keq për islamin para syve të jo muslimanëve. Ska dyshim, prindrit janë një shembull për fëmijët e tyre, qoftë për mirë e qoftë për keq. Gjon historinë e një të riu që dëshiron të fejohet me një vajzë të lagjes dhe e pyet babain në lidhje me këtë, por ai ia kthen: mos i trego nënës stende, por atë vajzë e ke motër gjaku. Kur djali zjet një tjetër, babai përsëri i thot të njëjtën gjë. Por në rastin e dytë, djali hidhërohet dhe i tregon nënës. Kurse e ema me gjakftotësi i thot: mos i trego ati, por digjo, mos u mërzit fare, pasi ti mund ta marrësh cilën do prej atyre dyjave, pasi burri im nuk është babai yt. Çfarë do të thoshin për një familje të tillë? A do ishte një shembull i mirë apo i keq për fëmijët e tyre? Padyshim një shembull shumë i keq. Lutim Allahun që t'i bëj familjet tona shembull të mirë për fëmijët tanë dhe gjithë shoqërinë ku jetojmë. E kulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisari mu'minina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Të nderuar vëllezër, duhet të vetëdijësoheni se gjëja më e rëndësishme për ju mbetet edukimi i familjes dhe fëmijëve me edukat islame dhe traditë të mirëfillt kombëtare. Për ta pasur më të lehtë këtë, ju duhet të keni parasysh këto katër gjëra. Së pari, të bashkëpunoni me komunitetin tuaj dhe të jetoni sa më pranë njëri tjetrit. Duke u vendosur në lagje ku ka më shumë familje të komunitetit tuaj, ju do të vazhdoni kontaktet me to, do litni miqësi me to dhe do ndihmojeni në mesveti.
Çështja e dytë, organizohuni që të keni shkollat e juaja dhe të mësoni gjuhën tuaj. Të ruani kulturën dhe identitetin tuaj. Të praktikoni fen tuaj duke respektuar ligjet e shtetit ku jetoni. Çështja e tretë, përpiquni të keni media tuaja, televizionin, radion, gazetën, sipas mundësive që ju jepet. Në mënyrë që të promovoni vlera të mirëfillta fetare dhe kombëtare në mënyrë që shikuesit dhe dëgjuesit të jenë vazhdimisht në kontakt me fen e tyre dhe me popullin e tyre. Dhe çështja e katërt, qëndroni sa më afër fëmijëve tuaj dhe mbi të gjitha mos i imitoni perëndimorët duke u lënë fëmijëve hapësirat e tyre. Domethënë që t'i lini ata tërë ditën në dhomën e tyre duke u mbyllur në botën e tyre iluzionare jashtë çdo kontrolli e duke mos ditur se çka bëhet jashtë dhomës. Përkundrazi, afrojni ata sa më afër vetes, duke u treguar parimet fetare dhe traditat e vendit, mikpritjen, festat fetare, e duke i këshilluar për të falur namazin. Namazi është çelësi i suksesit në familjen muslimane. Nuk mund të pretendohet për ndonjë njeri që ka një atmosferë islame në familjen e tij, nëse në familjen e tij mungon namazi. Allahu Xheleshanu u thotë: urdhëro familjen të ande të falë namaz, e edhe ti vetë zbatoj atë, nga se ne nuk kërkojmë prej te e ndonjë furnizim, për ty as për familjen të ande. Ne të furnizojmë ty dhe ata. Ardhëmëria e mirë është ati që ruhet. Një rëndësi të veçantë duhet i kushtoni edhe prezantimit të fëmijëve në xhami, pasi xhamia është institucioni më i rëndësishëm në edukimin islam të brezave. Nëse prindi nuk jam mëson derën e xhamisë fëmijës së tij sot, rrezikon që nesër ai fëmijë kur të bëhet burr, nuk do ta gjejë më atë derë. Dhe në fund dua ta mbyll lutjen time me një poezi të Imam Shafiut, e cila është një lutje që i bëhet Allahut të Lartësuar. Thot Imam Shafiu: aman o Zot me mëshirë zemrën ëmbëlsoma, kur çel mëngjezi dhe deri mbyll netët e vona. Sa herë që dremis dhe në gjumë ndëroj vend, sa herë që marë frymë aq herë të përmend, zemrën të adorzova se fare mire di, i shenjë ti o Allah dhe plot madhështi, kam berë aq gjuna e sa vetëm ti i di, e prapsë më zbulon kur bëj prapsi. Me ke përmend për mirë më kujto, dhe në fen time mos më ngatëro, në këtë jetë dhe në të pasmen prapë më qëndro, dhe ditën e ringjalljes mos më refuzo. Allahu më shiroft Imam Shafiun, dhe lusim Allahun që të na forcojë në fen ton, ne, gratë tona, fëmijët tan, dhe gjithë muslimanët dhe muslimanet, lusim Allahun që të jemi prej atyre që Allah i lartësuar të jetë i kënaqur në këtë botë dhe në botën tjetër. Shtoni salavat mbi profetin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, pasi Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar duke na thënë: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Me të vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe angjëjt e tij lutën për të, o ju besimtar, lutuni dhe dërgoni salavatet mbi profetin tuaj. Dhe profeti alayhi salatu wassalam në një prej haditheve të shumta që vijnë në mirësinë e salavatit mbi të, thot: kush më dërgon mua një salavat, Allahu ja kthen atij me 10 të tilla. Prandaj le të themi vëllezër musliman: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, falë dhe mëshiroje profetin Muhammed dhe familjen e tij, ashtu siç falë dhe mëshirove profetin Ibrahim dhe familjen e tij. O Allah, begatoje profetin Muhammed dhe familjen e tij, ashtu siç begatove profetin Ibrahim dhe familjen e tij. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul ihsab. O Allah, na jep të mira në këtë botë e të mira në botën tjetër dhe na ruaj prej dënimit të zjarrit. O Allah, më fal mua, prindrit e mi dhe gjithë besimtarët, ditën kur do të japim llogari. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Falim namazin, Allahu mëshiroft. Allah.